kalem të vëmëndja? Jo, jo. E specave, të tregojmë pak listën e produkteve, se jemi të krepat me mishë të grirë, po i tregua produktet e krepave, por tek speca do kalojmë tani që ti shënojnë edhe produktet e tyre, sepse duhet t'i përfundojmë gatimin, të shëndroj pak ajo gjiza, sepse më mirë bëhet. Speca të mbushura me gjizë dhe me trumz të freskët. 5 speca të kuqe, ose speca jeshile. Kemi gjithashtu një domate, një thelpi hudhër, domate bashkë me thelpin e hudhrës e kemi grirë në grirësen elektrike, 400 gram gjizë, një tufë koper, spec i kuq pluhur, spec djegës, trumz rigon, nenexhik, kripi perizi, arra të thërmuara dhe djath i grirë kaçkavall. Marim edhe koperin, pra kana të shijen e mirë të erzave, bimve aromatike, të trumzës, të nenexhikut. Nëse kemi pak koper këtu të këvazoja jonë, kemi vetë majdanoz. Ska problemi, ashtu e majdanozin. Dhe këtu ku kam bërë domaten, nuk ka problem. Dhe arat e thërmuara. Kam edhe arat e thërmuara. Kaq. Mbarova, mbylla me zhurmën. Dhe ke gati. Kaloj këtu, edhe. E marim vëndin shpejt që mos të ngrohet, që mos të aftohet, edhe. Do të shtoj. Vaj, më tepër. Këtë mas që unë e kam, direkt. E kaloj pak në proces. I bje që edhe specat do të skuqen? Masa, jo, jo, specat nuk do të skuqen. Po punoj me spatulën. Deri sa, hudrën e kam këtu. Sa arom të mirë që vjen kjo trumza. Specin, pakës fare në në gjikë. Edhe pak fare piper. Gatë fiket e nëzëtësin tjetër këtu. Edhe dherë sa të më bëhet avash. Unë marë specat si kur se të marë dhe një tavë. Pra të vendose në furë, se po mendoja të t'imbush një merë të mbushjen e kaluar në tigan. Atërë, me që unë kam... Duan dhe një pjekje. E duan një pjekje. I shkon bajdanozi, i shkon koperi, bimët bashkë me njëra tjetërën, japin goxha shije. Kaq. Sërisht. Do vendos. Po të marrë pak të marrë një lukë. Ja më të. Në ishte gati mbushja, që do të nashërbej për t'i dhënë shumë shije specave, shumë pak minuta e lam në tigan, në mënyrë që të bashkoheshin me njëra tjetërën gjitha produktet. Djathi? Djath pizze, djath kaçkavall i grirë. Në gjithë mirë më mirë produktet, i lithë me njëra tjetërën, dhe ndikon pa tjetër dhe të shija. Dua deri sa... Të kemë djërësitjen të largohet i gjithë masa e ujtë. Gjë që e ndimoj djathi, e ndimon, a duke cukë e ndimon, por dhe e lëshon. Do të marë. Trumëza tani e freskët, do të bëjtë mundur që të ruhet komplet aroma e saj. Sepse pjesën tjetër e dua... për dekor. Ishte një mas gjalpë që t'i japi atë shijen, atë finalen.
nevoie de pak ospareshije. Këto i ke pastruar, i ke hequr farat? Farat nuk i kam hequr akoma. Akoma? Jo. I pastroj ot. Atëherë, të marr një të marr një tas. Ja. Ah, e gjitha. Pra, do t'i lëm bishtat. Lëm si janë, thjesht vetëm ngjanë farat këtu. Por edhe i kapim nga bishti kur piqen. Po. Edhe pse nuk e kanë atë sezonin e tyre, shijojnë këto specat në çdo lloj forme të gatimit. Këtu, këtu. Gushim specat tani dhe i futim në furrë. Kemi pamjen siç e pat. Mbushja ju bë komplet puna dhe ashtu si ç'duhet i lam në kohën e duhur që të përputhen të gjitha erzat brënda, shija e gjizës, e djathit gjithashtu, pra, e bimë aromatike. Mirë, mbushet mirë. Kam zgjedhur dhe specat të më dha. Sepse janë mishtore, janë me tul. E gjithë kjo masa nuk është e nevojshme, se duke e quar në vëndin më të hapur, shkon edhe vetë. Super, dhe me këtë kulaçin që tham, u poq, u ftoh dhe kulloj, do shkonte shumë mirë edhe vetë mbushja, duke prerë një copë nga kulaçi dhe duke ngjyrë pikërisht këtë kjo mbushja që po e shfrytëzojmë për specat, por nëse na ka ngelur një çik në fund, se jo. Po bëj tjetër, unë çka të gjitha i kam përbërësit. Një kombinim special në shije. Pra edhe njëherë, çfarë ka tek mbushja e këtyre specave? Ku nga erzat kemi veçuar trumzën, sepse trumza është ajo që do të dominojë si aromë në këtë gatim. Kemi marrë 5 speca të kuqe, ose jeshile, ose mikse. Një domate, një thelpi udhër, 400 gram gjiz, një tuf koper, spec i kuq pluhur, spec djegës, trumz, rigon, nenexhik, krip piperizi, ara të thërmuara dhe djathi i grirë kaçkavall. Speca me gjizë dhe trumz. Ju mos harroni që recetat e sotme, që tek petullat, kulaçi, krepat e mbushura, po ashtu dhe specat me emrat përkatës, do të jenë në kanalin tonë në YouTube Reze Dielli. Tani. Bëjmë një krepat pra, i poqëm pak. E shikoni që e gjithë kjo anë freskohet. Së është e nxehtë. Lëshohet edhe merret pet. Kosin të hapim në gjithë sipërfaqen, po ashtu. Jo, jo, se nuk e merr në gjithë sipërfaqen. E merr me pet edhe e lyen. A, e mbështjell, e kuptova. E lyen. E kuptova, pra. Prandaj dhe kjo tepsi vendoset, si thua, në mes të tryezës, po. Dhe secili bën këtë mbështjelljen, ja, po, që ja. Nga e nxehtë dhe nuk e bëj dot. Është e nxehtë. Është e nxehtë. Pra, është një tas që na mbledh të gjithëve. Ja, se kam bler mirë. Ktu shiko, se jam me jam me sytë e nënës. Nuk i kam vendosur qeveris akoma. Ja shiko, okay. E merë, e rëmbulla kos, e lyen dhe e konsumon. E tani nuk dua sepse është e nxehtë, kam gatimin tjetër. Jo se jam e skafe, po kam gatimin tjetër. E mbush të gjithë këtë mas,
Edhe dhe vendosim në furr. E vendos në furr për pak. Edhe disa fletëza trumze do t'i shkonte shumë. Dhe fillojmë dhe bëjmë tani një përmbledhje të recetave të ditës së sotme. Specat, siç i shihni, do t'i vendosim tani në furr për të marrë dhe ato një nxehtësi aty, për t'u pjekur dhe rrudhur zbutur pak. Përbërësit i kemi lexuar, mos haroni t'i shihni dhe rishihni sa herë të dëshironi dhe të doni t'i gatuani në kanalin tonë në YouTube. Bashkë do të shihemi pas pak me Albanën, përshëndetemi këtu. Jemi sërish pas fleshit informativ, ju pres. Nga unë, fundjavë të këndshme dhe muaj të mbarë. Dhe gjithashtu.